Fifi dhe Adisi kanë postuar një imazh të ri së bashku në profilin e tyre në Instagram, duke i buzëqeshur fytyra, çifti dukeshin mëse të lumtur. Këngëtarja nuk e la këtë imazh pa një mbishkrim me fjalë të veçanta dedikuar partnerit. Të du më shumë se dje e më pak se nesër, ka shkruar ajo duke shprehur dashurinë që po përjeton prej kohësh me Adis Patushin.